Përshëndetje, takojmë së bashku për të njohur me situatën meteorologjike në vendin tonë dhe kontinentin evropian sipas Meteoal. Mbetemi në ndikimin e vlerave të ulta barike, duke bërë që moti të jetë me kthjellime në bregdet, por vrenësira të shpeshta do të ketë në zonat e ulta dhe malore, të cilat gjatë pasdites do të sjellin rreshtje shiu të izoluar në verilindje dhe në juglindje të vendit. Parashikohet që mbrëmja të vijojë me kthjellime dhe vrenësira, ku më të dukshme vrenësira do të jenë në zonat malore. Temperaturat ulen gjatë mëngjesit, por rriten në mesditë, duke luatur vlera ditore nga 12 deri në 35 gradë. Era do të fryjë mesatare me shpejtësi 40 km në orë dhe kryesisht nga drejtimi verior, dhe përpasoj në brigje do të gjenerojë ditalgëzim deri në 4 ballë. Por si do të jenë kushtet e motit për ditën e nesërme? Rritja graduale e vlerave barike do të bëjë që moti në pjesën e parë të ditës të jetë në ndikimin e kthjellimeve dhe vrenësirave të lehta. Por në pjesën e dytë, vrenësirat bëhen më të dukshme duke pësuar zhvillim dhe duke sjellë rrebeshje të izoluar në verilindje të vendit. Mbrëmja sjell përmirësim të kushteve atmosferike në vend. Temperaturat rriten në mëngjes dhe mesditë, duke luatur vlera ditore nga 13 deri në 37 gradë. Era do të fryjë mesatare me shpejtësi 45 km në orë dhe kryesisht nga drejtimi veri perëndimor, dhe përpasoj në brigje do të gjenerojë ditalgëzim deri në 4 ballë. Për ditën e nesërme, vendet e Ballkanit perëndimor vijojnë me stuhi të forta ere dhe shira me intensitet mesatar, ndërsa pjesa më e madhe e kontinentit evropian vijon me kushte të qëndrueshme atmosferike, ku moti kthjellët do të jetë dominant. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë jemi nesër.